Me përdor dy herë, për shkak dhimbjeve që i kom pas, tash dhimbjes mo s'kam, tash e përdori veç në mëngjes. A mujna me Ata që kanë dhimbje, lirisht e kanë të lejume me përdor dy herë në ditë. Edhe natën edhe ditën. A mujna më nik me vendos, për shembull, nëse jo në ujë, në kafe, në çaj, në qumsht? Unë për vetin qumsht e një jogurt s'ju kisha thonë. Ajo, i humbë në Çaj, lang, ujë, okej, në rregull, po unë mas miri po më shkon me ujë, gjithmonë e pi me ujë. Okej, edhe ma e përshtatshme. Po, e ka vitaminin C, s'kena nevojë me qitë limon, vetë e ka, do me thonë, edhe që ajo është një e mirë që vitamini C na duhet, në jetë sepse që, për shembull, unë kur po ftofna, pe kam imunitetin ma, po ftofna, po nuk po bi, nuk po shtrina, apet jem rrugëve, apet po dal, e kaloj me një çaj, kamomila diçka. Kjo është e mira që e përmban edhe vitaminin C, janë tri shije, unë për shembull mas shumë t'i pëlqen e mjedrës, po se e kom përdor edhe vanille edhe atë dredhën, po pak ma të ëmbla, unë si jam ka ëmbli, dikush që është ka ëmbli, le të përdor.